Tu nili murizit në rrugën e Arbërit pritet të përfundoi brenda pak muajve. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku e bëri të ditur këtë fakt gjatë një takimi me mjek e infermier në nisjen e rehabilitimit të spitalit të Dibrës. Hapja e tunelit të Murrizit shkurton ndjeshëm kohën e udhëtimit nga Tirana. Disa prej jush janë Dibran, disa prej jush nuk janë. Ata që nuk janë tashmë punojnë një orë gjysmë larg Tirana. Sepse ju jap fjalën për pak ditë hapet plani i bardh, të cilin e kam inspektuar çdo ditë. Dhe rrugën që sot e bëni për 2 orë apo 2 orë pa një çerek do ta bëni fiks 1 orë e 30 minuta. Dhe më pas, duke qenë se tuneli i vogël, ai i emergjencës së hapur tej, ne besojmë që për pak muaj do të hapet edhe tuneli i madh i Murrizit, se kanë ngelur 300 metrat e fundit dhe ju nga Tirana do jeni larg 1 orë e 10 minuta. Ashtu siç u thonë të gjithë ata që punojnë jashtë. Sipas zëvendës kryeministres, Dibra është kthyer në një zonë tërheqëse për turistët e huaj. Vetëm në 2022-shin në Dibër ne kemi pasur 37.000 turistë që vinë në saj të përpjekjeve të qytetarëve të këtij vendi, për ato bujtinat e vogla, për gatimet dhe për prodhimet artizanale që i kanë kthyer nga një detyrë anvise, sot i kanë kthyer në produkte tradicionale të zonës dhe këtë din ta bëjnë vetëm dibranët. Zëvendës kryeministra Balluku ishte e shoqëruar në këtë aktivitet edhe nga ministrja e shëndetësisë Ogerta Manastirliu, ndërsa u premtuan mjekëve se do të vijojnë në rritjen e pagave për këtë kategori.